الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. الله سبحانه وتعالى كثان القرآن يوم لا ينفع مال ولا بنين إلا من أتى الله بقلب سليم. ديتنا كاميتت është një ditë, ajo ditë më, nuk do t'i bënd dobi as kujt, as fëmit, djemët e ti, as pasurija ti, për pos ai që do t'vjen të Allahu me zemër të pastër. Kjo prej ajet. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, inna Allah ta'ala la yandhuru ila suwarikum wa ashkalikum wa innama yandhuru ila kulubikum ve amalikum. Allahu i madhruar kur shikon ka robrit e vet, nuk shikon në fizionomin e tyre apo në pamjen e tyre, formën apo, po ajo që shikon Allahu subhanahu wa taala janë zemrat tona edhe veprat tona. Do të thonë njerëzit nga ajo që mund të nënshmojnë dikan për katësia e ti, apo për shkak të racës, apo diçka, ato janë krejt kota. Ata ma mirë dhe të shohin një ditë, ditën e kiametit, se ajo nuk ka, në më thonë, në një rol që ndryshon pozitën të anë të Allahu subhanahu wa taala. Mirë po, në lidhe me këtë ajet, edhe me këtë hadith, e kemi një shembull në mesin e sahabëve, që është protagonisti i dersit tonë sante, që të nëhet një shembul për neve më i mirë në këtë fush. Ta dim se me të vërtet, ajetin që e tham pak në parë dhe hadithin, është shembul. Pikërisht, bëhet fjalë për Bilal Habeshiun, radiallahu ta'ala anhu. Bilali, me thani cili ka qenë një rob, abesinas, edhe zë një pozit, jo pozit, pozit lartë në mesin e sahabëve, në mesin e sahabëve, sa që është një prej atyre që është përgëzuar me xhennet, edhe përgëzimi i tij me xhennet ka qenë, do të them, diçka e veçantë. Pra kjo është Bilal ibn Rabah, do të them, ibn Rabah është djali i Rabahut. Baba vetë ka pasur Rabah. El Habeshi, Arabët, Abesinis, apo Etiopis sotme, i kanë thënë Habeshi. Më thënë, prej ati rjedh, më thënë, prej ati vendit. Nëna e ti ka pas në ibn Hamame. Ato kanë jetu, më thënë, në Mekë, edhe kanë qenë nga paria e robërve. Shpesh e kemi cekë se Bilali ka qenë prej të parve që ka pranu islamin. Edhe shpesh e ndigjonin a përderse të gjallarve, personi i parë që pranu islamin prej burave ka qenë Ebu Bekri, prej grave Hatidja, prej fëmijëve Aliu, prej robërve Bilali. Prej robërve Bilali. Edhe thash neve na intereson si ai do me thonë ranë kontakt me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, edhe si ai do me thonë e pranoj islamin. Në atë periudhën, në fillim, kur ka fillu islami, dhe me thonë, para se të fillojmë, shto, dhe me thonë, në zjerëni heqin nga koka ato nga filmat që e kini pa. Se dhe një herë, dhe me thonë, ati ka gjanat të cilat do shtë edhe një kanë vërtet. Në konë, pra, për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, kur e ka pas atë periudhën, në fillim, e ka pas fshehur azi, islami nuk e ka publikue për pas të njerëz të cilët ka pas besë të atëm. Edhe ka qenë me Ebu Bekrin, një dit ka qenë me Ebu Bekrin të shpela. A Bilali, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur i ka ardhur pejgamberia në Mekë, që kanë pas robër shumë, 100 për tyre, dhe më thonë, i kanë zjerë nga Mekë. 100 robër i kanë zjerë nga Mekë, pse?
se kje njeri që përthirë në islam, kje përthot për barazi, dë barazohet më thonë, zotnia me robin, buri me gruan, i bardhi me të zion. Nuk përdo me lanë vlerësim me kësi gjana, po vlerësimin përdo me lanë me dëvoqëmërin dhe Allah subhanu. Një që në robër, një për e këtire robër ka meti vetë me Bilali, me familjen e vetë. Edhe e kanë lanë me rujtë dhenë, që tjetë në periferi të Mekës. Edhe e vërejnë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, Bilalin duke rujtë dhenë, aty pari, edhe e thirë. Edhe i thotë, a ka mundësi një dele, më thonë të marim, pak qumshtë, se normal, një kohë e gjatë ka kalu, s'kan pas me hangër, as me pidi, diçka, i kanë kërku leje prej Bilalit një dele, ka thonë, vetëm një e kam që jep qumshtë. Edhe atë peruj për veti, që atë, dhe më thonë, prej asaj pi qumshtë. Dhe më thonë, këtët Mekës që e kanë zjerë Bilalin për mi kulot ato dhend, nuk ka qenë qëllimi i kulovesh të alargojnë, të alargojnë për ati. I thot për nga mberi së nëse nëm, në maja e pat, në më thonë, Bilali presë deles, më ka mujtë me nëzirë qumsht, vesh për veti, për amendoni. Shterë për janë kanë, s'kanë dhamë qumsht, edhe s'kanë pas kulotat. Mirë për nga mberi së nëse nëm, me durët e ti të bekume, kure ka marat delen, edhe ka mjel, i ka dhanën Ebu Bekrit, i ka dhanë Bilalit, edhe më thonë ka pasë dhe për veti, edhe kure ka lëshu delen, delja me qumsht, më thonë gjitë e saj kanë qenë plot qumsht. Edhe kjo është vërejt, kure ka këthi delet, është vërejt, edhe këti kanë thonë, ka i kulote këto delet, ka i qove, dhe më thonë, me ardhë kështu, me qumshtë. Prej këtu, dhe më thonë, e kanë marrë vesh, sidomos prej tyre ka qenë Ebu Gjehli, se me njëherë ka dyshu se ki ka rënë kontakt me pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Bilali, si robë, si një prej një familjes të robërve, edhe vetë, shërbatorës të robë, e ka pa se që ka bojnë këto banorët e Mekës, sidomos ato të partë që kanë qenë pasonike, këtë me ndjemdoj kanë qenë, këtë kreneq, këtë janë burë, se cili ma shumë se tjetëri. Robërit i kanë trajtu shumë keq. Këto përjetime i ka, këtë i ka përjetu Bilali, duke qenë robë. Mirë pa i kontakti me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, shumë e ka freskue në shpirt. Edhe tregohet edhe një tregim tjetër se kur e kanë marrë, do të thonë që i kanë marrë pas robërit, kanë shku te qabja, qabja ka qenë shumë, këtë e mbushur me idhuj. Edhe ka hi ati Bilali, kur kanë dalë këto, kanë betë Bilali i fundit. Kur kanë dalë këto prej brendësis qabës, kur kanë qenë idhujt, Bilali kanë betë i fundit, kur e ka pa që sështë askush, në me thonë, natë që pëthirë, ai se i ka pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka pi qumshtin nuk e ka mbet vesh, ka pi qumsht edhe e ka thirr në islam, po thras në islam e kështu, domthon ka marrë disa informata rreth islamit. Edhe më një herë ky rob, edhe pse ka qenë rob, ka ditë me bë do krahasime, ka ditë me krahasu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe zotrit e vet, ka ditë me krahasu çfarë zoti po thirr pejgamberin sallallahu alajhi wasallam edhe çka janë të adhuru këto banorët e Mekës, edhe i pështin ata idhujt. Prej këtu do me thonë, e marrin vesh se edhe këtë pun e ka bo Bilali, s'ka pas kusht tjetër. Edhe shkojnë të zotrijo i vetë, edhe e kërkojnë, mas pari dyshojnë të zotrijo i vetë, i thojnë atëherë për para, dikush nëse e kanë drue fejën atyre, adhurimin e idhujve, s'ka dasht me adhuru idhujt, dikush i kanë thonë ata e sabotë, më thënë, a o bane Sabi. Sabi ka qenë një disa njerës që nuk i kanë adhuru idhujt. Gadishull e Arabik ka qenë një vend është bot tradit të ata mi adhuru idhujt. Tradit e vendit. Dikush, nëse nuk do mi adhuru idhujt,
ata kanë zonë se ki ka, nuk është në fejën e babalarët këtive. Edhe i kanë thonë e sabeut. S'kanë thonë për shemër si ku që i kanë thonë për nga meri së nga sëlem, islam, eslemt, dhe më thonë hinan islam. Jo, e sabeut. Veç se së përdom i adhru, idhujt. Edhe ka thonë zotnija i vet i Bilalit, jo, më thonë, a më thuhet mua ashtu, në unë a e lanë, dhe më thonë adhurimin e idhujve. E po thotë robi, jo, të kështu ka po, da i ka pështi idhujt. Edhe. E atëherë thotë, si dëmë shpërblim, dhe më thonë, 100 deve do t'i theri, me bat përmirësimin, edhe merë në këtë robin tem, thotë, bani qka doni. Ma tepër që është angazhu në këto gjana, ka qenë Ebu Gjehli. Ka qenë Ebu Gjehli, edhe aj vetëm se ka thonë se ky, vetëm se ka ranë kontakt me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka thonë aj zotriju vetë, aj Umeja, ka thonë, inë në shemë se hadhe ljom, lën të grubë, illa vëja grubu me ha islamu hadhe l'abd el abik. Kure kanë zonë ma Bilalin, ka thonë, nuk kam e lanë pa përëndu djeli. Allah pa përëndu djeli, sa t'ja përëndoj, dhe më t'ja humbi islamin e këti robit, që hiku, dhe më thonë, e la zotnin e vetë dhe e la fejen e vetë. Me gjithat, Bilali, me qëndrimin e ti, i ka shgëni. E kanë marë, dhe më thonë, ata ta ndëshkojnë Bilalin. Edhe e dini se në fillim kur e kanë pranuar Islamin, kush e ka pranuar Islamin më së pari? Ebu Bekri. Pastaj Amar edhe nona e vet. Apo Suhejbi, Bilali, Migdadi. Shiko këto kanë qenë pak të ndryshëm. Mirë po, çka thonë? Thot Abdullah ibn Mesudi, sa i përket Resulullahit e ka rujt Ebu Talibi. Mirë po, Ebu Bekrin ka pas shumë, do me thonë, privilegjë të madhë në popullin e vetë. S'kan pas shka mi bo Ebu Bekrit. E këto tjerë, do me thonë, se cili ka pas një sebeb që të arruin. Mirë po, Bilalin, kush të arruje? Ka qenë robë. Bilal në kanë marrë dhe e kanë, në me thonë, e kanë dënu. Edhe e kanë marrë Amarin edhe nanën e vetë edhe babën e ti. Kanë e kanë gjithë më doptë, i kanë marrë mi dënu. Këto si Ebu Bekri, si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kanë pas kusht i mbronë, s'kanë mujtë me shku me të qelin bela me ata, këto robërit edhe më doptë i kanë marrë. Mirë, po shka thot Abdullah ibn Mesudi, thot, krejtë të që i zonën, prej më dobëve, i ndëshkun me ndëshkime shumë të forta, shumë të randa, ketë, dhe me thonë, u dorëzun, për pas Bilalit. Ketë janë dorëzu, për pas Bilalit. Ju e dini edhe rastin me Amar ibn Jasirin. Amar ibn Jasirin, kërë kanë dashë edhe më jamit nanën, edhe kanë mitë. Mirë, pa Amar ibn Jasirin që ati që kërë ka pasë që për jamisin nanën, ka thënë, nejse, zotë na janë këta, hyni janë këta, që për thoni ju. Kanë shku sahabët i kanë thënë për nga merit sëllam sëllam. Amar i bani kufër, Amar i shprejhi fjallë të kufrit. Mirë, pa ata, allatë duke ardhë udhës, për nga merit sëllam sëllam i ka ardhë vahji, ka thënë Allah subhanahu ta'ala, Amar i ka thënë vesh me gojë, zemra ti këti manësht. E ka thënë sahabe, kështu për ju e përmendoni, vishë Allah subhanu tala, kështë ma thellë diqka, në zemra që kemi. Pre këtu e kanë zirë ulematë se dikush kër dënohët për diqka, mu dënuhë, lejohët me shprej me gojë kufrin. Rastet ndryshme, rastet dënimet forta, së një dëron njeri, apo me gojë, edhe pse ka thënë Ebu Hanifja, më mirë është me duru e edhe nëse vdes shahid. Wallahi. Mirë po, e marrin Bilalin, paramendonin, më thonë, në të vapën e madhe, e kanë zjerë edhe me shkëmbi, më dhaj që 2-3-4 veta e kanë majtë edhe ja kanë nënë gjoksë. Jo një gurë të madhë një të majtë, disa veta të majtë në të gurën e kanë nënë gjoksë. I kanë thonë të kthehet në fejnë e tyre. Mirë po, Bilali,
njihet në biografinë e tij se ka thënë vetëm Ahad, Ahad. Nuk ka shprehje tjetër. Ahad, Ahad. Kjo shumë kjo fjalë do të thonë ka qenë shumë ndikuese. Ahad, Ahad. Se këto ishin mushrik politeist, do të thonë me adhuru shumë idhuj, shumë zotna. Ajo që duhet më adhuru, duhet më qenë që ajo Ahad. Edhe surja që është 1/3 e Kur'anit ka thënë kul huwallahu Ahad. Allah pas mbrit kjo sure, Bilali po thotë Ahad, Ahad. Është shumë me të vërtet, fjalë me sa pak, do të thonë Ahad, mirë po, shumë e madhe te Allah subhanahu wa taala, shumë e madhe. Janë mundu sa janë mundu nga goja e Bilalit, nuk ka dalë tjetër për pas Ahad, Ahad, kanë marrë masane, e kanë lidhen, edhe ja kanë dhënë fëmijëve, grup të fëmijëve, merrën edhe zhak i kanë çuar nëpër tulifar vende, nëpër gur. Mirë po, përsëri Bilali nuk, domethënë nuk i është dorëzuë këtyre ndëshkimeve, këtyre torturave, nuk i është dorëzuë. Po edhe zemra e tij, edhe goja e tij së bashku kanë qëndruar dhe ka shprehë goja ajo që e ka pas në zemër. Atëherë pas disa kohe më vjen Allah subhanahu wa taala me liru këtë njeri. Prej ditëve, dhe me thënë, mas i kanë kalu disa ditë, të e Umeje ibn Khalef të e dënu e Bilalin, me kam gjike, me krejt gjanët që ka dashtaj, vjen Ebu Bekri, radiallahu ta'ala anhu, edhe i thot Umejes, që ki është, me thënë, një rab, një gjorë, një, me thënë, një gratë, a bashkë që ka që du të me dënu e vetëm se me thënë, se Allah është një, thot, ti e ki prish këtë. I thot e Bubekrit, ti do me thonë e ki prish. Edhe që shtu thojnë shumë veta kur të dëzot njëri, aj filani e ka prish. Dhe, që kësi Umeje ka Allah dhe sot, apo, Umeje ibn Khalef, e njëri, do me thonë, kur të dëzot, i falë 5 zakë në masë, do me thonë, ka shkel dikon në grak, u ka prish. Allah në rujtë të din. Apo, Ebu Bekri ka ardhën, aja po vazhdan mi mshue Bilalit, atëherë Ebu Bekri i thot, peblej këtë robin, ndalën e thot, peblej, edhe për t'jap tre ukije. Ukije ka qenë një mas në të Arabët atëherë, mas. Edhe për e mëndoni, edhe ari, Ebu Bekri, peçmon Bilalin, që ndrushëm në islam, nuk e pat për qëllime diçka, nuk ka dhe qëllime Bilali. Bilali kuptoj të vërtetën, nuk është puna të lirohet e pirobris. Jo. Ai qëllimi ati është imani në Allahun subhanahu wa taala. Ebu Bekri ja afroj tre okije, një mas, më thonë të Arabët, me ari. Mirë edhe pranon ki Umeja, e pranon, mirë po i thot Umeja. I thot Ebu Bekrit, pasha latin edhe uzan. Edhe njët më kisha afru, një ukije me artë të kisha dhamë. I thot Ebu Bekri, Wallahi, thot, të mi kisha lip, 100 të kisha dhamë. 100 ukije me ari, për këtë të kisha dhamë. Habitet, o me i embet, me goj hapër, qka është kjo, qfar kontrasti, mën, këto hiq nuk i vlerësojnë, kush qka dullën këto, prej ka dullën, qa është mi dhanë vlerë, në me thonë, një njërë qka e dingë të robë, ka thonë, e transmiton Buhariu se Jabir ibn Abdullah thot Omer al-Khattabi ka pas thonë Ebu Bekri është zotrija jonë e kalshu zotrijon tonë. Ebu Bekri zotri, tash i Bilali qka u bënë të sahabët? Zotri. Ebu Bekri ka qenë zotrija jonë edhe i liroj zotrijon tonë. Edhe Ebu Bekrit për qati ka thonë Ebu Bekr Atik, atë e kënë gjuhë në arabe, dhe thonë Atika, dhe me thonë e liroj robin. E Atik e ka marë emrin se Ebu Bekri e liroj Bilalin. E ka marë këtë emër Ebu Bekri radiallahu anhu. Edhe dini se Bilali me qka është ma i njohër në biografinë e vetë, është me se është muezini i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Në një herë me kur ka ardhur puna me bëh hijretin, ka bëh hijret me krejt sahabët. Edhe në vitin e parë, me një herë sahabët kanë falë Mekë namaz. Ezan s'kan pas. Ka ardhur Medinë, s'ka pas ezan. Edhe kur është bërë, domethënë puna, kur është rregulluar çështja e ezanit, me një herë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka zgjedh Bilal. Çysh ka ndodhur kjo? Ka disa rivajete. Ka disa rivajete se çysh erdhi te kjo puna e ezanit dhe mos zgjedh Bilali. Njerëzit zakonisht, njerëzit prej asaj që kanë pa diçka, japin model. Ato që domethënë dikush doniherë që nxirr apo i thon shpikje, e kanë nxirr diçka prej vet kreator domethënë. Çish mi thirr tash besimtarët me fal namaz, pesë kohë namazit, po duhet mi fal, po din kohët pi din. Mira, ma diçka mi thirr dhe një shenjë nuk kanë pas. Filloi më bëu kjo biseda se i kanë pa krishterët. Mekë nuk pat krishter kisha, as sinagogas jahudi. Mirë, po në Medinë kishte. Medinë kishte jahudi. Edhe i thirrshin me asibriri. I kanë pa krishterët me kombona. I kishin pa me gjusit kallin zjarm. Edhe i dhanë këto modele, po të njëjtat i dhanë si shembull. Erdhë njëri thotë, ja Resulullah, ta thirrni me bri. Mirë, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si pëlqejke. Tha, kështu bëjnë jahudit. Jo. Pastaj vjen dikush thotë me komban, ti thrasim me komban. Edhe kjo nuk i pëlqej, kështu bëjnë krishterët. Kështu bëjnë krishterët, jo, nuk bën. Dikush tha, të kallë një zjarr, kur ta shohin zjarrin, do të vinë muslimanët me falë namaz. Ja, kështu tha, bëjnë me gjusit, adhurus të zjarit. Shiko, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një ibadet s'po don mi u përgjaw kërkuj naq. Edhe sot do musliman, për t'i shfri epshet e veta, nuk mundën me lanë festimin e vitit të ri. S'mundën. A me krishterëve është, ani, ju ka hinë gjaka jo. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse është një fest e cila përmban shirke, përmban gjunahin më të madh dhe krejt, nuk janë, domethënë, hiçka ka e lanë, ka e braktisë. Pejgamberi alayhis salam nuk i pranoi asnjën prej këtyre. Atëherë, domethënë, shikoj Allah subhanahu wa taala kur ja ka bën namazin farz, çatëherë ka mbujt edhe ezanin me adhan. Jo, po don kjo me ardh me një harmonire të veçantë. Çire çfarë harmonire erdh, me kuptu sahabët se nuk bën më përngjaje këtyre feve të devijuara, popullëve të devijuar, nuk bën më ngjaje. Kështu duhet ta kuptojmë Islamin, domethënë. Nëse kena pranu këtë fe Islamin, ta pranojmë si duhet. Jo edhe në Islam, edhe si kameleon. Kameleoni kur ta shohë gjelbrim, bëhet i gjelbër. Si dalën shkretin, bëhet i kaftë. E tash këto musliman, shko matanurës ndryshe, nuk bën kështu, nuk është mirë për neve, nuk na ka hije neve si musliman. Musliman duhet të mkon, musliman tamam, domethënë sinqert. Ashtu feja po na mëson. Na edukon, çështo. Ku të jemi, çato tregojmë, edhe të jemi krenar me atë që kemi, që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Na ka bën musliman. Edhe atëherë Abdullah ibn Zeidi, një prej sahabëve, ka pa ëndër. Ka ardhur dikush në ëndër dhe ja reciton këtë ezanin, para mendoni, ezani para 1400 vjetëve, është dhënë në Medinë. Që ki e zanë shka sot e ndigjojmë në minare tona, asë një gjerë më pak, asë një gjerë më shumë. Hiqë s'ka ndru. Që e shka ka pa në ndër, Abdullah ibn Zeidi. Edhe kër e ka pa në ndër, i ka ardhë shka e qudishme, shkon të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, ja Resulullah, thot, e kam pa në ndër, kështu. Krejt, ja reciton e zanën. I thot, innehu e ru'jel haq. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është e vërtetë. Se ka të lifar ëndra, të lifar avantura në ëndra. Ama kjo ëndrë, thëtë, është hak. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ja reciton atë ezan, i thëtë, elimu Bilalen, fa innehu enda sotin. Mëse në Bilalit, anë pëse të e kipa? Ezanin, kush ka me thirë në të thirë Bilalit? Pëse se Bilalit të thirë ezanin,
si thonë të na shprehen populli pushk, e ka thonë, apo e ka pas enda sot, më thonë, enda, më thonë, më shumë që mund të dëgjohet është zani Bilalit. E zgjedhë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po para Allahu e ka zgjedhat. Allahu e ka zgjedh Bilal. Edhe e thirr Bilali e zanin, Omer ibn Khattabi e ndigjon. Ka thonë ja Rasulullah thot, një soj çështë kompandër. Një soj çështë, çto fjali kompandër. Subhanallah, del një sahabi tjetër, më thonë Omeri, të njëjtën andra e ka pa. Qysh kanë qenë sahabët me zveti, andrat mi pa bashkë, andrat mi pa të njëta. Kur të shifën andrat të njëta, ta dinë se që atëherë, në më thonë, janë me të vërtet bashkë ata ajo bashkësi. Kur Allahu ja bashkan, në më thonë, andrat. Pse se Allah, subhanu, për nga mirë, sallam, sallam, ka thonë, el erwahu, gjunudun, mu gjennede. فما تعرف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف شpirtat e njerëzve janë si një ushtri ushtar që veshin me tesha të njëjta apo kur të njihen kur shihen mes vete njihen më njëherë pi uniformës apo edhe bashkohen kur janë ndryshe ki ndryshe secili udhën e vet shpërndahen. Shikoj shpirtat që janë shpirtat, na kemi teshat ndryshme, forma ndryshme. Shpirtat kur dalin, nëse janë dashtë me zveti, ku me ditë ku më kanë dikush largë, bashkohen. Kur fleja njeriu, del, na bashkohen, bëjnë muhabet, knaqen. Edhe këto sahabët më kanë pa e zanin zbashku. Edhe caktohet Bilali me thirë e zanin. Mirë po, kjo gjenerate parë në islam, elita e parë e muslimanve, po pastrohen nga gjahileti, po pastrohen. Del Bilali i zi, i cili natën mës me keshë, smurësh me pa. Allahu subhanu tala e zgjedi, ki njeri më konë, më e zini për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Ki ndoshta ka qeni zi, për jashtë, ama zemën e ka pas shumë ma dëbardhë se të dëbardhë. Zemrën, më thanë Allah, këti ka pas këti iman. Edhe mirë po qërë njerëzit po pastronë, Allah s'kanë mirë më pastru shumë prej gjahiletit, prej gjanave, më thanë të njeransë. Kërë kanë pa mi pëthirë e zanin, ki kam e në thirë për namazë, edhi? Mirë, tash të regohet, Allah alem, tash, a ka qenë kjo se bejpi, apo diçka tjetër, e budherë e ligifari, i thojnë e kanë pa e, me robin e vetë, e kanë pa, kjo ka ndodhë ma vonë, veç e kalëzën që shka orë të ki rast, e kanë pa, e budherri i vesht njësoj me robin e vetë, trejat gjubën e kitë trejt gjubën, teshat kitë njësoj, thotë, ki kush është robin, pa thotë, e budherë, shumë njëjta, së po diktohet, a i sojshë robin jotë, e thotë, unë e këmbo, thotë, një gabim. Unë thotë, ma përpara, thotë, e këmbo, një gabim, ka eduku për nga mberi, së nësën, lem, edhe u pastrova për ati gabimin. Pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka thënë robërit ushqeni me shkat ushqeni, veshni me shkat veshni ju. Apo trajtoni mirë, nuk kamin në çmu, domethënë. E çka shumë prej dietarëve, edhe pse disa kanë mohu, pse nuk ka drejt për drejti, po të rthorazi. Allahu alem tash për të vërtetën, shumë dietarë kanë pohu këtë se ai i të cilin domethënë e paska marë, më thanë, kështon me nënqmim, e budheri, thoi se ka qenë Bilali. Vesh Allah e din dë vërtetën. E i thot këtive, e kumë nënqmue, unë një robë ma përpara, e tash këtë robin tim, e trajtoj, sikur vetën. E, që ka ndodha jo, e ka thonë, i ka thonë Bilalit, o biri të zezës, o ti biri të zezës. Më thanë, pse nana, tash, biri të zezës të ditë për shahën, të ditë për nënqmohën, edhe biri edhe nanën për thëtë të zezë. Atëherë, Bilali thotë, kam i kalzu për nga meri të salansën. E kur vjen, dhe më thonë, e ka pa ki e budheri se ka gabu, vjen të për nga meri të salansën, alo pa e qelë gojën aji, për nga meri të salansën, mi thotë, e a jertë e biommi, thotë, a e nënqmove, duke a përmendë edhe nanën ati, donë mu arsjetue, po qka mu arsjetu? I thot për nga meri sallam, inë në fika
emrën jahilia. Allah kanë me gjana jahiletet e ti. Allah nuk e pastru bashkë si duhet. Po edhe na sot në shekull 21, vallahi nëse kemi çese elementet e morali jon, ta dini që s'jemi të pastrum sa duhet. Duhet këto, në islam, njeri duhet më koni pastër për këtire gjanave. Atëherë transmetohet se Ebu Dherri, kure ka pa më gabimin, se qëfar gabimi ka pa, në islam is toleran këse gjana, është tri për tokë. Edhe i thot Bilalit, më masik, që kësi gabimi këmë ba, shkelem. Shkelem, thot, unë, do me thonë, qëfar nënçmimit këmë ba, unë të nënçmana. Mirë po, Bilali nuk është dimi vlerësua njerësit. Bilal, ani pëse ka qenë robë? Jo që ka qenë shumë inteligent, po del në thonë shesh, biografinë e ti, po del se inteligent njerë. Dhe thatë një fjalë, thotë, unë nuk i shkeli njerëzit që bëjnë sejtë. Nuk i shkeli dhe njerëzit që bëjnë sejtë. Edhe pëse sot, nuk i intereson dhe kujna kush bënë sejtë, kush nuk bënë sejtë dhe shkelen. Që ki Bilali i zi, për thot, nuk i shkeli Babri Allah. Bilali si çdo sahabi ka marr pjesë në krejt betejat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Bashkë me pejgamberin alayhi salatu wasalam. Edhe na nuk kemi mundësi të përmend të gjitha, mirë po do të përmendni rastin e tij në Bedër, ku Allah subhanahu wa taala ja ka bërë të mundur të atakoj zotrinë e vetë. Mirë po, zotrinë e vetë, kure ka po se Bedër muslimant po marshojnë dhe po triumfojnë, ka kërkuve prej Abdurrahman ibn Aufit, strehohet e aj, edhe i ka thonë zënë më robë, vesh me shpëtu. Atër Bilali, kure ka po, ka thonë, kryja e kufrit, thët ka artë në mesin tonë, edhe ka dashë në mitë. Mirë po, Abdurrahman ibn Aufi e ka ndalu. Atëherë, kure ka pa Bilali që së pëmunët me mbit, i ka thirë sahabë të tjerë. Ka thonë, e janë i thëtë se këtu është strehohet Umeja ibn Khalef të Abdurrahman ibn Aufi. Ka narë sahabët edhe ma Abdurrahman ibn Aufi së ne ka mërojt Umeja ibn Khalefin edhe që ati e kanë bitë. Po ashtu edhe Bilali, më thënë, njëtën e ti, e ka pas edhe vlaun e vetë, edhe janë martu, edhe kur kanë kërku në se, normal, ajo e vërtetë, realiteti është se, kush do t'i jape një robit zi në se, mirë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ka thonë, marton e Bilalin, mjafton se ajo është banori gjenetit, marton e Bilalin, edhe mjafton se është banori gjenetit. Po ashtu ka prezentu edhe në qlirimin e Mekës, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam masë e kanë qliru Mekën, aty i ka thonë edhe me thirë zanin, edhe kanë bënë do ndryshime në qabën. Allah subhanahu wa taala shumë e ka ngrit këtë njeri Bilalin, saqë thash se përgëzimi i këtij për xhenet është i veçantë. Transmeton Muslimi nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam i ka thënë Bilalit në namazin e drekës, ja Bilal, hadithni bi arja amalin amaltahu indak fil islam. O Bilal, thot, në kalëzom, thot, qëfar vej pre mendon ti se
shpreson ti se ke bën më të mirën në këtë islamin, jetën tonë në islam, vepër më të mirë, çka ke bën? Se thot, unë thot mbram, dëgjova, ti kam dëgju hapat e tua duke hec në xhennet. Edhe thash ka pi Gjibrilin, kush është ki? Ka thonë, ja Rasulullah, thotë, këshire për para, thotë, e ki Bilalin. Më ka pitë, këshire është Bilali për para. E thotë, Bilali, thotë, atëherë, prej kësaj, që shpresoj, që ki lajmë me marë, kështu në, dhe me thonë, shpresoj, se gjdo herë, thotë, kur kam marë abdes, s'kam lonë pa i falë dire qatë. Me marë abdes, edhe njeri me nejtë me abdes, është prej imanit. Ma ju hafidhu ala l-vudu illa rajul mu'min. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e ruan abdesin për posa njëri besimtar. Sa herë me nejtë me abdes. Po Bilali, jo veç kaq. Po edhe sa herë që ka marr abdes, do të thonë është se kalon, do të thonë pa i falë dy rekat. Ka ndodh një bisedë e tij mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se çatherë kur ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çatherë ka dhënë ezanin e fundit Bilalit, edhe ka thënë më mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, më nuk ezan thiri më. U bë kush u bë halife, ezan më nuk thiri. Edhe Ebubekri ka thirr me thonë me thirë e zanin, ka thonë ma mas për nga mberit sallallahu alaihi wasallam, mas me një nuk thiri ma e zan për askan. Bilal ka thirë e zanin edhe është mirë në fej me pas muezini që thirë mirë e zanin, se e shofmi se për nga mberit sallallahu alaihi wasallam kër ka dash mu fal i ka thonë Bilalit, ja Bilal e rihna bis salah, o Bilal, në me thonë thirë e zanin të pushojmë me namaz. Nëse namaz janë knaq, do të thonë besimtari namaz kur të hije knaqet. Çka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Juelet qurrat ayni fi salah." Knaqësia ime më shbon në namaz. E i thot Bilali, i thot Ebu Bekrit, po du thot me më dhanë izën me dalun e për këtujt për Medinës, me shku në Sham, edhe tjesë, mo, deri sa vdes tjesë në gjihad. Edhe këmë dy ju, thët për nga mirin sallallahu alaihi wasallam, duke thonë, efdalu amel el mu'mini el gjihadu fi sabilillah. Këmë dy ju, thët duke thonë, se vepra me mirë për besimtarët është gjihadi. Edhe kibile ka dasht me shku, me bon ribat. A dini qëka është ribat? Ribat, dhe me thonë, ati ku kanë mri muslimant me gjihad, ku janë stacionu, jo, nuk ka kufi, shteti islam s'ka kufi. Deri kur kanë arrit, edhe që ati kanë elojnë në roja, që ajo roja që ri ati, i thëjnë ribat. Me rujtën, deri vendin ku kanë mri musliman. E ka thonë për nga meri së nasënë, dysi Allahu nuk i djeg. Dysi Allahu nuk i djeg. Njësi që ka qajtë për Allahu, subhanahu ta'ala, edhe siri që ka qeni qelë, mi rujtë musliman. Ribat. Edhe i thot Ebu Bekrit, çka po don ti? Thot, unë po dua me shku me bë ribat. Ku të mri muslimant, unë me rujt natën. Deri sa të vdes kështu. I thot Bilal, i thot Ebu Bekri, e kush në na thirë zonë neve? I thot Bilali, unë thot asnjënit më nuk e thirë zonën mas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, Ebu Bekri e lutë që të vazhdoje me këtë me ezanin. Mirë, po qëka i thotë Bilali? Se Ebu Bekri është bo kalif, ama Ebu Bekri është qajshka e ka liru Bilali. E ka pa Bilali. Thotë, in kun të katë e atek të një, li e kun e leka, fel e kun maturit. Nëse më ki liru e, që me shfrizua ta, me mërdu shka të dush, unë jes edhe vazhdoj me thirë ezanin. E thot, duajnë kun të e takëtëni lillahi, fedani, vë ma e takëtëni lehu.
nëse më ki liruë për Allahun, më lejo, unë e tjem i lirë edhe qka du me bëmë dhe vepraj. Atëherë Abu Bekri i thotë, bel e tektu e lillahi, ja Bilal. Jo, Bilal, më thonë, kom liru për Allahun, më thonë, ja i lirë. Edhe Bilali ka shku në Sham, edhe kam, atje kam betë në Sham. Mirë po, qka ndodhë? Abu Bekri, dy vjetë ka jetu dhe vdesë. Pastaj kalif është bon Omer ibn Khattabi. Në kohën e Omer ibn Khattabit është lirue me zilaksaja. Është lirue me zilaksaja. E dini se kur është lirue me zilaksaja, Omer ibn Khattabi ka shku vetë. Mire kur ka shku atje, ka shku e qashtu me harra. Sahabët kanë dalën, Ebu Ubejd ibn Gjarrah, kanë thonë njërës la, ta bëjmë një devet stolisur, ta kina prume një gjube treje, se i kina pa ato popat, ati ato prifrit, patrikat, ketë me të mandashit, ketë me të mira, tesha, kanë më qëdi të ta shofin kalifin e muslimanve me harna. Edhe më që ati i qërtanë në mërën këtab. I qërtanë dhe i thotë, Elhamdullahi, ledhi, azën abil islam, femen i pëtega lë izzet e bigar islam, edhe lehullah. Dhe më thonë, Elhamdullahi që Allah me islam në kanë gritë. Ata që ka e kërkojnë ngritjen, më thonë ngritën, me të shka jo islame, Allah o kam im poshtë. Edhe ka shku Omer ibn Khattabi, ka hi ati, i ka marrë qelsat në dorë, i ka qelë portat e sen, krejtë, ka shku dhe i ka përvesh ata sirvalet që i ka pasë. Edhe ka njës me pastru. Ka thonë Patriku, kush është ki? Ka thonë kryetari mëslimanëve. Janë qudit ato. Kryetari mëslimanëve, ato arë të pastru këto. A ketë të këshirë. Janë habit. Apo? Mirë po kur është këthi në Damask, Damask është këthi e, dhe me thanë, të Babul Gjabje. Babul është, babi thënë portat. Damask i ka pas 4 portat më të mëdhaja. I dini qytetet e vjetra me porta kanë qenë. E Babul Gjabje, që ato vendet, Allah i kanë gjështu emrat, në Damask, që ati është falë, e ka falë, më thanë, Omer ibn Khattabi, Gjuman. Mirë po, Bilali ati, në Damask, kejt e kanë lutë, Omer ibn Khattabi, në hajde, musha menon dhe qysh Bilalit me thire zanë. Edhe, dheri se kanë mush menon me thire zanë. Mirë po, të e thire zanën, kur kanë mrite, është hëduan e Muhammed e Rasullullah, kanë qajtë krejtë. Edhe thonë, ma shumë ti që ka qajtë, ka qenë vetë Omer ibn Khattabi. Është interesante për Bilalin, se na shumë kemi qef me hinë gjennet, apo? Na merë mali me hinë gjennet, apo? Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ishtakët e gjennetu i le thërath, gjennetin e ka marë mali, jo ato mi marë mali, po, edhe gjennetin e ka marë mali për tre veta, thot, për Alion, për Amarin, Amar ibn Yasir, edhe Bilalin. E ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innehu lam yakun qabli nabiyun illa qad ata sabata rufaqa nujaba wuzara man nuk ka pas pejgamber para meje e mosket para vetit shoqërus e mosket do të thon ndihmëtar e mosket ministra kështu do të thon wa inni utitu 14 aun Allahu i ka dhënë 14. Pejgamberët përpara kanë pas ka 7, thot Allahu subhanahu wa taala mi ka dhënë mua 14. Thot Hamzan, Jaferin, Aliun, Hasanin, Husajnin, Ebu Bekrin, Omerin, Miqdadin, Abdullah ibn Mas'udin, Ebu Dherrin, Hudhaifan, Selmanin, Ammarin edhe Bilalin. 14 Bilal. Allahu qoftë i kënaqur me Bilal. Dhe Allahu edhe juve ju shpërbleft për sabrin, dëgjimin dhe respektin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.